Hajrullah Çeku. Pse duhet ta fitoj Prishtinën Hajrullah Çeku sipas teje? Pa e duhet ta fitoj, bili ta provojmë edhe këto, se mos kur gjë s'ka bo. Në zi që ka bo në Prishtinë. Po thotë që për parim Roma s'ka bo kur gjë në Prishtinë? Absolutikisht kur gjë s'po shifet. E shef pej ndërtesë ja ndron kanalin mrena. Qita kryetare kanë leju. Qa qofer jënë banesa njona me Po. tjetrën, janë ndrën televizionin? Po, qëtu gjithë manalt. Ka ndodhë ty kjo? Po. Përshëndetje, kush duhet ta fitoj ballotazhin në Prishtinë sipas teje çdo herë? Që më i miri. Kush është më i miri sipas teje? A? Sipas me më duke që është kë Prizrenalia. Prizrenalia? Po. Hajrullah Çeku. Hajrullah Çeku. Pse duhet ta fitoj Prishtinën Hajrullah Çeku sipas teje? Pa e duhet ta fitoj, bili ta provojmë edhe këto, se mos kur gjë s'ka bo. Në zi që ka bo në Prishtinë. Po thotë që për parim Roma s'ka bo kur gjë në Prishtinë? Absolutikisht kur gjë s'po shifet. Domethënë për këtë arsye mendon që Prishtina ka nevojë për ndryshim. Për ndryshim, patjetër. Çka kishe thonë edhe për parimit edhe Hajrullahut nëse po e shohin këtë video? Hajrullahet nëse ka mundësi, bile Prishtinën me rregullu që duhet, që shë meriton këtë qyteti Prishtina. E jo si kur deri sot, asë gjo s'kam punu. Absolutikisht, Prishtinën e kanë shkatru deri në këtë moment totalisht se cili kryetar që ka ardhë. Dytë që veç që të në qitë lagje hënë, e shef pej ndërtesë ja ndron kanalin mrena. Qita kryetare kanë leju. Qa qofer jënë banesa njona me Po. tjetrën, janë ndrën televizionin? Po, qëtu gjithë manalt. Ka ndodhë ty kjo? Po. Bashë gjalli motre se ka që aty banesën. Pe aty Në që janë ndrë ke kanal? Po. E keqe kjo. Po, qëta jënë kryetarët e Prishtinës. Pej, mas luftës, asë një. Dhe qëti cëllës do në parti, asë jo deri që tash asë jo. Ndërsa shpresa jote është tek Hajrullah Çeku. Nëse ban ndoj ndryshim. Po, ashtu. I ndërum faleminderit shumë, kënaqësi që u Për taku. qëllin televizion, Për emisionin 05. 05, qëllin, a veç kjo Vetëm në rrjetet sociale. rroti hadin, është ajo shoh. Natën e mirë, faleminderit shumë.